Vitin e kaluar shënoi sukses me pjesën e parë të Alpha Show. Bëjt fjalë për Noizen. Reperi shqiptar mlodhi shumicë që dashamir dhe fansa në sheshin Nën Tereza në Tiranë. Të pranishmit patën mundësi që të shiojnë tingujt e bukur të muzikës që nga ora 19:00 e deri në 21:00 kur programi nisi me emrat e njohur. E dy shoqet e ngushta të estradës, Dhurata dhe Elvana u pan pranozi duke i dhënë mbështetje maksimale, pak para se ai të ngjitet në skenë. Alpha Show 2 ishte gati të fillonte dhe kjo ishte situata. Në skenë doli Ledri dhe nëzumua sjell në sekuenca të shkurtra performancën e tij. Ishte momentin e shumë pritur kur Noizi u ngjit në skenën e madhe duke bërë ëndrën realitet. Vlen të përmendet që mbështetje Noizit i dhanë edhe stresi e Morena Tarako. Nëzum ju sjell disa pami ekskluzive nga Alpha Show. E poi il tema, una non corrida, mezza un ucena, zoccio in faia. Sciocche e sciocche, credo che ma holla, mezza un ucena, zoccio in faia. Da sentire di psovie, per ti io piché, da sentire ma farmo zame, non parlo da chi sa te. Questa pristi c'è fina, ecco come le sei. It's emotional. Ok. Oh shit!